Tani, në rastin konkret, në rastin e Dan Hutrës, sa përgjegjësi, sepse ne folëm për, për shoqërinë, folëm për shtetin, por dua të ndalem tek, tek shtetin. Në rastin e Dan Hutrës, është një i cili mund të cilësohet pa frikë si një killer serial. Okay. Serial, është një killer serial, sepse ka kryer vetëm gjatë ditës së sotme dyshohet për tre vrasje dhe për tre plagosje. Por gjithashtu në 2007 ka vrarë sërish ish bashkë bashkëshorten e tij dhe ka përdhunuar të motrën e saj. Tani sa përgjegjësi ka shteti për këtë individ, i cili ka kryer në tërësi katër vrasje në jetën e tij? Po, mendoj që vetëm në ditën e sotme, ky individ që ka qelluar mbi 5 gra ose mbi 6 gra, po ashtu ka shfrytëzuar sërish një automjet për të ikur krimit në pronësi gjithashtu të një gruaje, nga çfarë dëgjuam ne nga lajmet. Një posisht ka vrar ish bashkëshorten, në profilin e ti është edhe përdhunuesi. Pra, të gjitha këto dhuna, sepse dhe vetë ju e paraqitë pak më parë, familjarët e të ndjerave e kanë pohuar që ai ka qenë i dhunshëm. Edhe po ashtu mësuam që edhe ushtrimi i dhunës është denoncuar vitin e kaluar, por siç ndodh zakonisht shumë gra e tërheqin denoncimin për shkak se ata i friksojnë, i intimidojnë, i shantazhojnë edhe me pjesëtar të tjerë të familjes dhe kështu ato shpeshherë tërheqin denoncimin. Mendoj që ky individ, për aq kohë sa ka qëndruar në institucionet e izolimit, ka qenë tërësisht në përgjegjësinë e shtetit për procesin e rehabilitimit të tij. Mendoj që kjo ka qenë ndër hallkat që ka funksionuar për mendimin tim më dobët ndër të gjitha hallkat e tjera. Pra ky individ të qëndrimit të cilit në institucionet e izolimit është paguar nga ne, nga parat tona, qytetarëve tan, ky individ në atë institucion në vend që të dilte një qytetar i rregullt, që të linte pas këtë histori të mëparshme, në vend të kësaj, ai del edhe bën një krim edhe më të rëndë se ç'kishte kryer më parë. Sepse për mendimin tim, aty nuk duhet të ketë funksionuar siç duhet ky mekanizëm rehabilitues që përfshin, domethënë, tërësisht reformimin e personalitetit të tij në kushtet e izolimit.